Jemi rikthyer sërish në studio, do flasim për një temë që prek minimumi 600.000 shqiptarë ose diçka më shumë, ndryshimet në kodin rrugor, lehtësimet dhe disa gjëra që janë propozuar dhe kalobuar, drejtoria e përgjithshme e transportit, të shërbimit të transportit rrugor, ai termi i gjatë, dhe unë kam kënaqësinë për të folur për këto ndryshime dhe çfarë ku konsultojnë ato. Kam kënaqësinë të kem zotin Blendi Gonxha, drejtori dë atë termi. Okej, ndjesa po duhet ta rregullojmë çka do të thotë. Po. Shumë në fakt automotorizimi shqiptar po gjithashtu është gjatë. Okej, dhe është ashtu. Zë Gonxha, mirëmëngjes, faleminderit që erdhët. Faleminderit. Edhe pse ka pak trafik nëpër Tiranë, po na bën mirë kjo se kuptojmë realitetin. Kjo është vërtet. Atë po diskutonin edhe pak më parë. Atëherë na thoni çfarë është lehtësuar jeta ndërtuesve të mjetëve. Atëherë janë është një sport me fruta të ëmbla, po ka edhe ca si më thën, fillojmë me të ëmblat fillim? Ka edhe ca të thartë në sport fillojme? Edhe megjithatë ne fillojmë me të ëmblat që dhe në fakt është një lajm i mirë që ka një shtrëngim masash dhe një tendencë për një disiplinim më të fortë të akteve, të cilat janë agresive rrugë, të cilat janë të përsëritura dhe të cilat janë nga drejtues mjetësh, të cilët nuk kanë mungesë eksperiencë apo nuk kanë një ndodhi rastësi, apo kanë një ndodhi që vjen nga pakujdesia dhe nga si më thënë, papërgjeshmëria në timon. Dhe për këtë gjë kodi rrugor me paketën e fundit ndryshime ka marrë një hov tjetër ndaj këtyre lloj kundravajtësve. Dhe për këtë gjë unë mendoj që për gjithë publikun ky është një lajm i mirë, se ne jetojmë gjithë në rrugë në automjet në timon dhe ne jemi subjekt shpesh i këtyre rasteve, pa folur pastaj për ata që janë viktima të këtyre ngjarjeve dhe ndonjëherë dhe të aksidenteve të rënda dhe ndonjëherë dhe me humbje jetë. Dhe shumë nga këto aksidente, megjithëse ne mund të flasim më pas, vijnë nga shkaku kryesor vjen nga ai që është në timon. Shqipëria ka një progres shumë mirë në 10 vitet e fundit në rekordin e aksidenteve rrugore, megjithëse ne jemi shumë herë më të ndjeshëm sot dhe televizionet, rrjetet sociale janë live në çdo ngjarje dhe ne jemi kudo ku ka ndodhur diçka aty për punë sekondash. Gjithsesi duhet ta themi që jemi më mirë se të gjitha pothuajse shtetet që na rrethojnë në rajon dhe jemi në të gjitha parametrat që kanë të bëjnë me objektivat target të BE-s për 2020-ën, jemi brenda tyre, i kemi kapur dhe i kemi superuar disa prej tyre. Ne jemi keq tek aksidentet që ndodhin në zona urbane, pra shpeshësia e aksidenteve urbane dhe jemi keq me aksidentet që shkaktohen nga këmbësorët. Qoftë për fajt të drejtuesit mjetit, sepse ka dhe të qoftë edhe për këmbësorët. Po qoftë për fajt të këmbësorit, por ama me shkak këmbësor mjet, jo me shkak dy mjete. Dhe në këtë aspekt, në vetëm në këto dy statistika ne jemi dobët dhe këtu duhet punojmë më shumë. Dhe në përgjithësi kur ka ndryshime në kod që bën rreth një herë në 10 vjet, synohet që shikohen statistikat. Ne kemi më pak fatalitete, kemi shumë më pak aksidente në krahasim me numrin e ponderuar me numrin e rritjes të mjeteve dhe ponderuar me numrin e rritjes të shoferëve shqiptar, 1.1 milion shoferë me leje drejtimi, 670.000 mjete aktive në sistem, jo të gjitha këto janë në rrugë natyrisht, se ka dhe mjete të ndryshme që pushojnë ose nuk lëvizin e tjerë, por që edhe kemi dhe një fluks shumë madh turistik në muajt e verës, se vinë emigrantë, vinë turistë me makina dhe ne mund të bëhemi dhe me 800.000 makina aktive në një moment caktuar të vitit. Pra është një vend ku numri në krahasim me 10 vite më parë është gati 2-3 fishuar i të gjithë përdorësve të rrugës. Tani kemi pedalusit, kemi shumë më tepër njerëz se cilët shëtisin, pra këmbësorët po themi dhe kemi më shumë jetesë urbane. Mos harojmë që kemi mbi 20.000 veta që vinë në Tiranë çdo vit për të jetuar këtu. Pra në një farë mënyrë statistikat kanë shpjegimin e tyre, por na japin rrugën se ku duhet drejtohemi për të punuar. Kështu që ne në kodin rrugor një lajm i mirë është DBSHTR me këtë emrin e saj gjatë, por me punën që besoj ka qenë pozitive, merr dhe një si më thën tagër tjetër ligjor që të investojë nga të ardhurat e veta për programin special e edukimit, duke filluar nga më të vegjël deri në fund, sepse përgjegjësia kryesore në shkolla, në kudo, në të gjitha moshat, në të gjitha qytetet, në të gjitha rrethanat, DBSHTR do të jetë prezente pra me policinë dhe me kuptohet dhe me autoritetet e tjera arsimore, private ose publike, për të punuar më shumë për edukimin. Flas të për botime, simulime virtuale, aplikacione, website i cili ka një pasurim të ndjeshëm ke pjesë e sigurisë rrugore, konkurse, pra gara në kuptimin çdo gjë, lojra për fëmijë, në mënyrë që ne të ngulisim që në vegjëlinë e tyre ato parime të cilat ne nuk i kemi pasur dot si shtetet e tjera
të prindëruara në automjet. Ne, unë për shumë jam një nga ata persona që jam rritur pa prindër me automjet. Pra, unë kam pasur i parin familje automjet. Një makinë lagje ka qenë dhe nuk ka edukuar dot, po themi, prindi im si duhet sillem kur unë dritem. Në këtë aspekt ne kemi një detyrë më të vështirë se vendet e tjera europiane dhe nganjëherë harrojmë se çfarë rëndësie ka në fakt. Dhe kur them prindërimi, këtu është edhe pjesa e shtetit, është edhe pjesa e shkollës, është pjesa e asaj që ne bëjmë në shoqëri, në lagje kudo, që fëmijët na shohin dhe na për të zhbërë shembuj negativ që ata kanë gjatë jetës tyre, që të vegjël, prindër të pakujdesshëm, papërgjeshëm ndonjëherë, në timon flasë, nuk diskutohet, nuk hymë thellë, të cilat lënë gjurmë të këta sfungjerë, të cilat i fiksojnë gjitha që të vegjël, ne do punojmë shumë fort me ata dhe efektet nuk do të duken dot më njëherë. Ose ata të lagjë ose eci me shpejtësi, po gjithçka, shoqëria e tjera, pra fillojnë që të vegjël dhe ne po shikojmë një interesim të jashtëzakonshëm në këtë pikë. Nuk ka asnjëherë në asnjë vend botës kthimi investimi si edukimi, nuk ka asnjë lloj dajaku ose kamzhiku. Domethënë kuptimi vër gjoba sa duash, atë që ngulit që në vegjëli nuk e bën dot me gjoba. Megjithatë do ecim paralel në dy krahat, policia, ministria e brendshme loboj për ashpërsimin e masave, sepse në një farë mënyrë ata janë forca represive në rrugë. Ne jemi forca që ka, si më thënë, policinë politike lidhje me mendimin, por ne jemi dhe avokatët e drejtuesve të mjeteve, në një farë mënyrë ky grup interesi përfaqësohet nga ne. Kur këta janë shkelës, nuk përfaqësohen nga policia. Këta janë gjithsesi të përfaqësuar nga ne dhe ky grup interesi duhet të mbrohet. Për shembull, në rast se ju jeni në autostradë me 90 në orë, nuk mund ndalosh dot. Ju rrezikoni jetën tuaj, rrezikoni jetën e atij që keni në kabinë, rrezikoni jetën e atij që keni pas jush. Të gjithë shoferët dhe ne të gjithë kur kemi raste të tilla frenojmë, por ndonjëherë nuk dimë ç'ka pasoja mund të krijojmë më keq se sa asaj që ne duam të shmangim në rrugë. Prandaj këmësori nuk duhet të kalojë autostradën, këmësori nuk duhet të kalojë përveç se mbi kalim, sepse pasojat do jenë disa fishe, jo vetëm për jetën e tij, por edhe për jetën e tyre që janë automjet. Kjo është një kulturë që në rast ne këtu kene ka munguar kurajo që ne ta mbrojmë drejtuesin e mjetit në këtë rast. Ne bëjmë gjithmonë fajtor drejtuesin e mjetit në çdo lloj rrethane. Jo, ne jemi të gjithë përdorues rruge, që nga të vegjël deri të rritur, që në vijat e bardha, edhe nënat me karrocë. Edhe kafshët që kalojnë rrugën. Nuk mund të hynë duke menduar që janë me dy mure vijat e bardha anash. Jo, ato janë të hapura. Mund të jetë njëri pa përgjeshëm në rrugë dhe ju nuk mund të hyni pa parë majtas djathtas, pa parë semaforin, pa pritur kohën e tij, etj, etj, etj. Ka njerëz sot që nuk e njohin fare semaforin, nuk njohin fare kohën, si më thënë, kur mbaron, kur fillon, si funksionon. Pra, jemi babai im që unë nuk e kam më, problemi im kryesor për ditë me të ishte të lutem mos kalon rrugën atje ku e kalon zakonisht. Të lutem kujdes kur vë këmbën në rrugë, sepse makinat nuk ndalojnë dot kur ti vë këmbën në rrugë. Dhe frika më e madhe jona me prindit tan ka qenë se mos nai rrezonte makina edhe në ato mosha nuk ngriheshin dot më, kupton? Pra, në një farë mënyrë po shikoni sot në Tiranë, trafiku jonë është në 7-8 kilometra në orë, që është dramatike, prandaj edhe unë erdha për 45 minuta këtu ke ju, sepse ne duhet të ecim me 12, 13, 15, 30 km në orë në një lloj rrjedhshmërie trafiku, ku sinkronizohen semaforët, ku sinkronizohet lëvizja, ku të gjitha bashkë po sinkronizoheshin, ne do ishim me më pak trafik gati gjysmë për gjysmë. Por ne ndalojmë, shohim, frenojmë, dikush kalon rrugë pa vijat bardha, njëri bën sikur kalon, tjetri ka mimikën e vetë që do lëvizi në trotuar dhe shoferi do e shohë se kujdes se çfarë do bëj ky. Kupton? Pra ne bëjmë një lloj sjellje me rrugën e cilën na bën që të ngadalsohemi të gjithë. Ktu ka ambulanca, ke zjarfikse, ke njerëz, vëmë në rrezik jetën e të gjithëve ne për shkak se sillemi me rrugën si të ishte një domen pa rregulla, si të ishte një han pa porta dhe futemi e dalim nga çdo lloj mënyre dhe e bëjmë të pamundur që trafiku të rrjedhë. Okay, se tani ecet me 40 vetë Tirana që nuk po them ka probleme të rrugësh. Ti më realist, nuk është vetëm faji i jetës. Vetëm sinkronizimi dhe rrjedhshmëria do na bënte të fitonim dy fishën e kohë. Nuk po them kapim Selanikun me 40 km në orë në qytet. Pra, po them kapim 15-20, kupton, dhe ne të ecim më rrjedhshëm. Dhe kjo gjë është. Nëse ti më shpejt këmb. Tani për gjitha këto, pra, fillojmë futen për herë të parë masat këshillmore në kodin rrugor, që do thotë kur je jo përsëritës dhe herë e parë do këshillohesh me sistem të falet herë e parë për një gjë jo të rëndë, kuptohet, pa pasoja, dhe kjo është një gjë pozitive, se duke qenë në sistem nuk abuzon as polici, dhe ju vetë keni një mundësi që të korrigjoni herën e dytë. Do ketë ashpërsim, thash, për përsëritjen, do ketë gjoba të rënda dhe për parkimin dy fish kur përsëritet, do ndryshoj krejtësisht klasifikimi i masave kur ti e përsërit brenda vitit disa herë, dhe do trajtohesh ndryshe nga një që bën një herë në 3 vjet të shkelje, dhe pastaj marrin goditje shumë të rënda masat që janë me papërgjeshmëri dhe me pasoja, që janë parakalimet, alkooli, manorat e rrezikshme, që janë timoni, telefonin timon, po themi veprime që janë reckless në anglisht, që janë domethënë më shumë se të rrezikshme, pra po themi që janë krejtësisht papërgjeshme. Janë job burr. Okay. Këto kanë gjob, heqe pikësh, pra e thash, po e përsëritë brenda vitit 3 herë të njëjtën gjë, do kesh jo më 3 herë gjob, po do kesh 4-5 herë gjobën.
dhe masa dhe pikët. Dhe vim ke masa më e fort që është për herë të parë që aplikohet që në rast se do të humbin të gjitha pikët, që janë 20 nga këto gabime që do i bësh me pakujdesi apo për shkak të përsëritjes, nuk do vish më ke tek DBSHTR të japësh një test për norma sjellje, siç ka qenë deri sot, që unë do japësh shifër në vitin e fundit në maj kanë qenë 401 që kanë humbur patentën drejtues Samjeti dhe kanë janë ritestuar tek ne 384 dhe e kanë marrë fitues përsëri patentën vetëm 267, të tjerat nuk e kanë marrë më. Tani ky numër, ky 401, nuk do të vi më vetëm për të bërë një test norma sjellje me kodin e ri rrugor me ndryshime, ky do shkoj prapë në autoshkollë. Një fillim nga fillimi. Nga e para në bankat e autoshkollës, ato norma sjellje me një paketë që do t'i përgatitet për në përputhje me shkeljet që ai ka bërë, që ai të mësoj më mirë ato ku ai shkel më shumë. Dhe do paguaj para më shumë, do japi kohë, do ketë angari, do duhet bëj gjithë pjesën e autoshkollës nga fillimi në mënyrë që ky njerëz të fillojë të kuptojë që kjo nuk është më një lojë. Kupton? Pra, kjo është një nga masat që ne e kemi përshëndetur dhe e kemi mbështetur dhe e kemi lobuar. Jo, bën sens. Okej, okay, derisa ka bërë është ke nevojë për një rishkollim. Gjancë shumë e ashtu, po është në shumë nga vendet e Evropës edhe jemi në këtë pikë. Një nga ndryshimet pozitive është pjesa e kolaudimit, ku nuk e them, nuk e them si kolaudimi ka qenë, si më thon se ne po tani po heqim dorë dhe po falim qytetarëve pa kujdesi dhe mjete që janë pariparuar. Nuk është kështu, në kod rrugor është shumë sakt që ju, unë, ne jemi të gjithë përgjegjës për mjetin që ne ngasim. Çdo herë në mëngjes para çdo udhëtimi përgjegjës me ligj ka nën pikë të saktë në ligj që ju bën përgjegjës për gjendjen e mjetit tuaj atë ditë. Pra, kolaudimi nuk na shliron ne nga përgjegjësia që ne dalim me gomën e shtrëmbër, me gomën e fush apo me gomën e dëmtuar edhe apo me makinën e cila rrjedhui apo me makinën pas stopa dhe ne të ecim se kemi bërë kolaudimin para një viti apo para dy vjetësh. Jo, jeni ju përgjegjës dhe polici ju kap dhe ju dënon në një aksident që këto përbëjnë shkak, atëherë ju jeni akoma më shumë përgjegjës sepse provohet që këto kanë qenë përpara aksidentit. E them këtë sepse shumë veta e marrin si oh, na hoqi gonxha një vit kolaudimi na shpëtoi. Jo, nuk është kjo ideja. Ne po përputhemi me direktivat e Bashkimit Evropian, të cilat në Gjermani e kanë 3 vite pas regjizimit për herë të parë, çdo 2 vjet më pas, Franca ka 4 vite pas regjizimit makinë 0 km, çdo 2 vjet më pas, Italia 4 vite për makinat 0 2 vjet më pas, Spanja 4 vite, pra ne jemi përputhur me direktivat e Bashkimit Evropian se ne duhet përputhemi. Ne gjithë duam të shkojmë në Europë, do ta fillojmë nga këtu. Pikërisht. Por kjo është përgjegjësi, pra kjo është një përgjegjësi më e madhe për secilin nga ne. Një pyetje vetëm se më që përmend Europën. Tash shoferët shqiptarë ku janë në Europë, sillen si europian, ku vin në Shqipëri? Sepse mendojnë se janë më të kapshëm, janë vizualisht dhe nga bipamja e mjeteve telematike janë më të fotografueshëm, ne gjithë kemi më shumë frikë kur jemi jashtë. Vetë edukata e të gjithëve, pra kolektiviteti në edukatën që ka në trafik të bën të sillesh më qetë, relaksohesh, nuk ke nga ikën. Të gjithë njerëzit ecin më shpejt, por edhe ti nuk ke çgar bën si në Tiranë, se ata janë të gjithë shpejt aty ku duhet, janë aty, si më thënë, në vëndin që u takon të jenë, pas mjetit tjetër, nuk vonohen, nuk shohin për të parë femra nga xhamat e makina, po themi, sepse aty edukata me kohë, me vite, ju thash me breza, është ngulitur tashmë dhe koha është flori, gjithë njerëzit e nisen kur semafori ndizet, nuk humbin kohë, nuk vonojnë tjetrin mbrapa, kanë përgjegjësin, kuptojnë që mbrapa janë disa makina cilat dhe ato do kalojnë, kështu që po vonova unë, do vonoj dhe ata, e kështu me radhë, pra është edukat, është edukim. Kthehemi edhe një herë tek ndryshimet e tjera. Po. Kemi gjëra e ëmbla akoma, po. Apo do kalojmë tek jo, ka ndryshime për shembull janë hequr disa nga ato afatet absurde që kanë qenë që rrie 15 ditë, 30 ditë merrje patent provizor, merrje dokument provizor, bëje denoncimin dhe prisje që të merrje targët e reja apo lejen e re, ne i hoqim këto, do i marrësh brenda ditës. Pra nëse mua më mbet do bësh një denoncim dhe më njëherë brenda ditës do mbarosh policia, mund të thoni jashtë. Pra me denoncimin policisë vjen tek më njëherë pa pritur këtë gjë, pra ne e marrim ne barrën për të marrë me hetimin. Më pas se ku janë këto gjëra që janë, por që qytetari nuk ka asgjë. Më zgjuar totalisht shumë me vetë deklarime, lirohet pjesa e disa prej për shembull taksit, shoferët e taksive kanë pas problem, duhet bënin gjithë shkallën e hierarkisë së patentave për të marrë dhe ato të mallrave për të shkuar tek D-ja e autobusit dhe pastaj pas asaj taksin. Lehtësohet në rinin tënde vendos çdo bësh në jetë, në rast se do shkosh drejt mallrave vazhdon në kategorinë e C-s, në rast se do të shkosh drejt pasagjerëve vazhdon në kategorinë e D-s, të lehtësohet kjo gjë dhe vetëm në 21 dhe 24 vjeç ti merr D-njën dhe D-n dhe kalon në taksi pa që nevoja që ti të ushtrohesh në kamiona me rimorkë etj etj. Sepse sot jemi në kohën e Uberit, Lyftit, pra në kohën kur edhe shoferët me B japin mjeteve për transport udhëtarës deri në 8 veta përderisa ne lejohemi. Pra ne kemi bërë disa leccime të cilat përputhen me direktivën, aty ku na lejon direktiva e Bashkimit Evropian.
shoferët e transportit publik kishin patentën 5 vjeçare për rinovimin 5 vjeçar deri në 60 vjeç, e kemi bërë deri në 65, se vinin pastaj merrin me nga 3, pastaj me nga 2 vjet e kështu me radh. Merr fund përfundimisht katrahura me botimet, me manualet, me të gjitha materialet e pa unifikuara, pa certifikuara, APE, letra, flet volante, mbi edukatën rrugore dhe mbi trafikun, ku gjeje, po themi, diku bicikleta pa kaska, diku gjeje udhëzime me foto nga Anglia, me krahun e kundërt, etj, etj, etj. Njerëzit botonin duke kopjuar, duke marrë materiale të pa certifikuara, këto tashmë do bëhen të gjitha të unifikuara, certifikuara nga MIE dhe nga DPSHTR. Ne po nxjerrim në për publikun edhe online, po edhe falas në letër, në libra, falas për gjitha autoshkollat, falas për gjitha aplikantët, kursantët për parë, libra manuale, të cilat do jenë të certifikuara. Kam një pyetje të kjo rregullësia, se në fakt më pyetën edhe kolegët dhe shumë tjerë. Kemi parë shpesh në rrugët e tashmë së fundit në rrugët e Tiranës, to motorët elektrik, to skuterat elektrik, çfarë do ndodhi me ato? Kodi jep një zgjidhje dhe një paqërsie që ka qenë mes policisë dhe këtyre përdoruesve, sidomos mes policisë, ishte ngatruar puna që do ecje në kursi biciklete apo do ecje në kursi rrugore. Shumë nga këta nga këto mjete vinin importohen nga Kina sot dhe ne bëm përcaktimin e qartë të normës biçikletë dhe mjet me pedal, dhe është përcaktuar shumë qartë dallimi mes tyre, pra biçikleta është një mjet që jepet vetëm me muskuj, mjet me pedal mund të jepet dhe me bateri dhe me pedal, përcaktohen fuqitë dhe shpejtësitë e lejuara, përcaktohet pastaj se ku fillon ciklomotori dhe ku mbaron dhe ku ndërthuret dhe me mjetin elektrik, përcaktohet që do ketë një targ njohëse, jo targ me numër, po targ njohëse, dhe ciklomotori i cili mund të jetë me fuqi pra nga 0.25 kV në 0.4 kV, po themi deri në maksimumi, kam përshtypjen është, në që fëse më leon të asho... Që e njërën që kanë interes shumë, se kanë filluar të përdorën shumë në masë, të motorët elektrik, por dhe ato monopatët elektrik. Pra, përcaktohet shumë qartë se për ciklomotorin duhet kesh të pak të patentën B, ose duhet kesh, pra, ose mund kesh patent motorin, nuk diskutohet, duhet kesh pak të patentën B, pra me ciklomotorin, i cili duhet qarkulloj me pajisje, pamore, pasqyrë, stopa, të gjithë tregusit që ka që është në qarkullim ditën dhe natën, dhe për këtë gjë, pra, dhe ky nuk duhet të ecë në kursitë e biçikletës, pra duhet të ecë në kursitë, pra me bateri, pa bateri, apo mix, apo pedale bateri, apo vetëm bateri, pra bateri dhe motor, nuk ka rëndësi termik. Në gjitha këto raste ky duhet të ecë me gjithë pajimet e veta, do targohet me targ njohëse, pra vetëm TR po themi, ose vetëm DR po themi, dhe do ketë siguracion, do ketë nevojnë që të ketë pa tjetë lejë drejtimi. Dhe policia, kërë ndalon, do t'i kërkoj këto dokumentacione. Dhe këta njërës nuk mund të qakullojnë do të më në kursit e bicikleta. Në kursit e bicikleta dhe qakullojnë vetëm ata pra që nuk kalojnë këtë mas fuqie që përshkuan pak më lartë. Dhe në një farë mënyre, kjo do bëhet, natyri që kodi ka nevojde për një fushat. Në mamë, nuk përse do bëhet sot për njësër. Do jetë ilustruar me figura, me gjitha do t'jepet policis, natyri që njëftimi për katës është duke dalë udhëzimi, zbardhur i ri, ministrisë, si përcakton të një detajet, sepse ligje është një format shumë i përgjithshëm. Aktet pasë në ligjore. Aktet në ligjore, janë duke u bërë, janë gati dhe udhëzimi ministrit, i cili do t'jepet gjitha organeve pasaj qartësim për të gjithë publikut, që do e sqarojmë dhe ne, por përfundimisht ndahet çapi nga sheqeri dhe nuk mund të sjellësh dot më motor me bateri nga Kina dhe të më thuash që është bicikletë. Por kjo në fakt duhet të qarkulloj me pajisje stopa dhe pasqyra dhe duhet të jetë në rrugë dhe duhet të ketë desiguracion, sepse je një person që e kalon një shpejtësi të caktuar. Të monopatën elektrike apo jo? Në qoftë se kalon shpejtësinë për ka monopatin e të caktuar, ne dhe një gjë, përcaktohet shumë qartë që nuk duhet të kesh pasagjer, që duhet të jesh natyrisht me kask, nuk mund të kesh pasagjer mbrapa në këto pajisje të cilat janë në këto mjete të cilat nuk kualifikohen pra për disa lloj leje drejtimi të caktuara. Pra është një këtu tani është një kategori e re kjo që në nivele shumë teknike, por ndahet çami nga sheqeri, kuptohet shumë qartë se çfarë është çfarë dhe ku duhet qarkulloj çfarë dhe i hapim vendin kursive për ata që kanë shpejtësi të moderuara pedalimi dhe mjetesh me pedale dhe me bateri, po me shpejtësi të ulta, dhe i ndajmë pra të tjerët cilët kanë shpejtësi më të larta, i fusim në rrugë dhe ata do të kenë stopa, pasqyra të tjera. Njëkohësisht futen dhe kuadrat dhe mjetet me, se janë 2 dhe 3, po futen dhe mjetet me 4 rrota, se dhe këto ishin të pa adresuara, në rrasë janë me fuqit vogë, pra futen
tek ciklomotorët. Në rast se janë me fuqi të lartë, mund të futen pastaj në kategori të tjera, që janë disa kategori që shkojnë deri tek mjet, automjet, po themi. Pra, përcaktohet gjithçka në mënyrë që ne kemi mjete të targuara, të njohura në rrugë dhe të regjistruara siç duhet dhe policia ta ketë më të lehtë detyrën e vet në raport me këto mjete. Dhe mos kemi një kaos i cili na pengon që të... kjo është një gjë që ka shqetësuar, ka shumë pyetje për këtë sepse kanë filluar të hyjnë mas. Po, dhe nuk është gjë e keqe. Nga homologimi deri në regjistrimin e tyre dhe që nga shitblerja e tyre do të jetë shumë herë më e qartë dhe nuk do të ketë mundësi të abuzohet në kurisë të produkteve të tjera, të cilat si më thënë, një mungesë konkurrence të ndershme, paguajnë regjistrim dhe siguracion vetëm sepse kanë një emërtesë tjetër. Pra kodi i përcakton shumë qartë këto gjëra. Ka elementë ndryshëm, unë ndalen në përgjithësi ke këto lehtësi, nuk jam dalur ke gjoba tu, sepse këto duhet vinë ndoshta një person nga policia ti. Pikërisht, tani ajo jo pjesa e ëmbël. Po, pjesa e ëmbël, pjesa e ëmbël. Unë thash, të gjitha janë pozitive. Të kthehemi ke kolaudimi më mirë që është i rëndësishëm për njerëzit dhe t'i shpjegojmë njerëzve që pra e nisëm te pjesa që përgjithësia nuk duhet haruar. Taksat në datën që e ke paguar gjithmonë duhet i paguash, sepse ato vërtet janë taksat vjetore dhe kjo ju lutem ka shumë rëndësi për ne, pra televizionit falenderoj që t'ja bëjmë qartë publikut, pra ka shumë rëndësi që mos ngatrojmë që taksat janë vjetore, janë kalendarike të atij viti. Nëse i ke për t'i paguar në maj dhe nuk do vish në majin 2021 për të bërë kolaudimin në fund maj, sepse ne ta kemi bërë 2 vjet kolaudimin, nuk do harosh paguash taksat në po atë datë, që është shumë kollaj, ose online, ose tek në Shëraku për qytetarët e Tiranës dhe kudo për qytetarët e tjerë të Shqipërisë ku kanë sportelet e drejtorisë rajonale apo sportelet e tjera ndihmëse. Duhet paguaj në kohë sepse po erdhi puna e fundit vitit, të grumbullohen dhe duhet paguash brenda fundit vitit se pastaj të fillojnë kamatat. Do vish në dhjetor, do jetë radh, apo do ketë një problem dhe nuk do i paguash. Në rrugë, në janar je pa taksa. Pra nuk duhet të quhesh, meqense kolaudimin e ke 2 vjet, që mund të rish dhe pa paguar taksa. Dhe nuk duhet harruar në asnjë mënyrë që të rinovohet polica e sigurimit. Pra, në momentin e prerjes taksave, polica e sigurimit. Taksat, polica e sigurimit. Të krijojmë si kulturë që ne po të lëshojmë tek pjesa e kolaudimit, sepse ne duam, nuk e bëjmë të gjë kot. E thash, përputhemi me direktivat, kolaudimi për kushtet që ka kërkon më shumë kohë për të bërë me cilësi. Kolaudimi do jetë shumë më cilësor. Nuk ka më që e vëmë gypin mrapa, e vëmë atë të ajrit mrapa dhe heqim edhe qeshim. Edhe nuk kalon makina, nuk ka më makina me stopa të thyra në rrugë. Që nga tetori ne po filmojmë dhe janë fotografuar të gjitha mjetet e parregullta në rrugë. Janë fotografuar nga ekspertët tanë të task force-s rrugore dhe nga policia dhe këto janë dhënë të gjitha në sistem dhe këto janë gjitha në një blacklist, në një listë të zezë, të cilat sapo të takohen me kolaudimin do kenë një kontroll të disa fisht. Kolaudimin vetvete do kontrollohet, edhe atje besoj kontrollohet, kolaudimin vetvete do ketë 4 grupe mobile, të cilat dy do jenë dedikuara për qendrat e kontrollit teknik, ku ne do kontrollojmë veten tonë. Do të thotë do dalin nga qendra e kontrollit teknik dhe me short do ju bjerë që të hyni edhe një herë në qendrën mobile për të parë a ju ka bërë shërbimin mirë kolaudimin. Si po për të parë dhe nëse ju i keni dhënë lekë kolaudimit dhe keni bërë diçka me kolaudimin. Pra, domethënë, janë metoda që përdoren në vendet në zhvillim, edhe në vendet të zhvilluara përdoren. Dy të tjera do jenë në lëvizje dhe do jenë në mënyrë të papritur me short dhe me risk në ato mjete që vizualisht ose me numër do ndalohen në rrugë për të bërë kontrole të tjera, sepse 2 vjet është një kohë shumë e madhe. Derisa ne të edukohemi që brenda 2 vjetëve të dimë që po ka probleme mjeti, duhet të shkojmë servis. Çdo ndjesë kontrollohet. Mos kemi letrën e kolaudimit 2 vjet, e kupton se na ka bërë kolaudimin DPSHD-re dhe ne jemi në rregull, jo. Je përgjegjës për gjitha, për sidomos për gomat e për gjëra që mund të lënë pasojë ke ty dhe ke të tjerë, kupton? Dhe domethënë kolaudimi do jetë një temë që do jetë shumë herë më kontrolli rreth, më pedant, do jetë shumë herë më vështirë ta kalosh me lek apo me miq, me drejtor apo me kë ke kaluar përpara dhe për këtë arsye japim një kohë më të madhe, një besim qytetarëve në mënyrë që ata të rrisin vetë dijen e tyre dhe nuk do kenë angarin, nuk do paguajnë, nuk do vinë në preza etj. Ku shkonin ata në përradha. Një vit nuk do e kenë këtë gjë, ju përgjysmohen kostot që kanë në lidhje me këtë shërbim, por duhet të jenë të kujdesshëm me automjetin. Në qëse ke në një paqartësi për të gjithë, se të gjithë ma kanë bërë të pyetje që unë e kam më skadon në maj, kur do vi. Në më që ta sjarëm njëre mirë. Jo, unë nuk kam jetë, nuk kam patent, nuk ditë japë makinës, kështë problemi im. Kurse ke para. Po, si është ka shumë njërës, unë jam një nga 1% e popullsisë që nuk ka mjetë. Po, okay. Po, ka shumë. Ti kujdes me dy rotakët, sepse jenë një fashë o reziku shumë madhe në rrugë. Por kurse ke para, që ke bëke prokopi, se mjetet vetëm hargjën. Hajdu di shpisë, thonë gjermanët.
Edhe është rreth 35% e kohës së çdo njeriu, çdo njeri nga ne në jetën e vet, është mjeti. Që si ta kemi të qartë. Pra ju kurseni rreth 35% të parave të ardhurave tuaja. Tani, çdo njeri që ka një flet kolaudimi të vitit kaluar, të vlefshme, pra që ka bërë kolaudimin, që nuk është rëzuar në kolaudim, pra nuk është se i ka mbaruar, ka shkuar dhe i është rëzuar dhe është refuzuar dhe pra nuk e ka kaluar dot kolaudimin, sepse ky hyn ke kategoria që nuk ka një flet të vlefshme kolaudimin, nuk ka një certifikat të vlefshëm. Çdo njeri tjetër që e ka nga viti i kaluar, do të vinë, do të përfitojë edhe 12 muaj me ligjin e ri, pra me ndryshimet e paketës. Automatikisht, që do të thotë që juve do të vini pas një viti nga data e skadencës së letrës që ju keni në. Pra nuk është se do vitë rinovojnë, thjesht. Po, mos harojmë, tham, taksat dhe siguracionin që duhet patjetër ta keni të rinovuar. Dhe makina duhet jetë e rregullt. Duhet jeni ju përgjegjës për këtë gjë. Për shembull, më skadon kolaudimin në 1 maj. Unë shërbimi ka qenë i mbyllur, unë nuk kisha ku të vija. Atëherë unë do vi në 1 maj 2021 flas. Atëherë unë nuk do vi në 1 maj 2021, unë do shkoj të paguaj taksat në 1 maj 2021, nëse si kam paguar, i paguaj sot. Dhe do vi në 1 maj 2022 për të bërë kolaudimin nëpërmjet sistemit rezervimi dhe njoftimi që do jetë tek llogaria juaj, makina ime në Elbenia, do ketë dhe njoftime aty, do ketë dhe pop-up-e që do ju dalin për kur mund të rezervoni më lehtë, cilat janë oraret e reja, ne do punojmë dhe mbasdite, do punojmë më shumë në fundjavë, në mënyrë që t'i japim më shumë opsione njerëzve, do kemi fleksibilitet shumë më të madh për pjesën e orarëve dhe rezervimeve. Rezervimet do jenë përmes llogarisë suaj zyrtare në Elbenia, nuk do të mundet dot një sekser t'ju shesi radh apo t'ju zë radh apo të prishë punë qendrave, siç ndodhte përpara ku njëri ke kioskat e siguracioneve zinte 30 radh dhe të dilte e zën në sistem po ishte bosh kolaudimi etj. Dhe do vish, më skadon kolaudimi në tetor 2021, do vish në tetor 2022. Më ka skaduar në dhjetor dhe unë nuk kam ardhur dot, nuk jam refuzuar. Do i përfitosh pra ti nuk e ardhur dot në dhjetor dhe ke pasur 10 ditë kohë dhe nuk ka kapur me afatin tënd, ti ke gjobën 10.000 lekë të vjetra dhe do përfitosh edhe ti. Por, si me thënë, duhet mos ngatrojmë, duhet kemi fletë certifikat kolaudimi në makinë të vlefshme. Për të gjitha mjetet e tjera, ne do punojmë me fillimin e shërbimit, me mjetet që janë regjistruar si vjet, që s'kan kaluar asnjëherë kolaudim që janë me kilometra, dhe të gjitha mjetet e reja, të cilat kanë hyrë, do përfitojnë 3 vjet në fillim. Tani, çfarë do bëjmë me një mjet të ri të marrë në vitin 2020? Do përfitosh 2 vitet që të mungojnë që si ke përfituar. Po e ka marrë në vitin 2019. Do kesh edhe një vit që nuk e ke përfituar se 2 kanë ikur. Domethënë, në një farë mënyrë secili do të bëjë këtë llogari që lajmi i mirë është që për taksitë, autoshkollat, ambulancat, mjetet e transportit nuk do e kenë më çdo 6 muaj, do e kenë çdo 12 muaj. Ishte një angari e madhe për ta, që vinin çdo 6 muaj, linin punët në porradha në përgjëra, edhe nga pikpamja e lekut. Një firmë që ka një flotë madhe, ka një leverdi ekonomike, besoj. Dhe Gojja, unë dhe një pytje të fundit kam që nuk ka lidhje fare me e mbyllim të kapitullit. Është një pytje që ju pyetën në fillim. To targat me porosi. Si më tha një shifër që para që ishte e frikshme. Këto targat e bukura që janë ta çuan të fortë këta që duat duken. Targat e bukura kanë prodhuar në një vit mbi 2 miliard lekë vjetra që na dëgjoi publiku, duke u shitur me një sistem bashkohor me shumë transparencë, dhe duke u porositur pra rezervuar dhe shitur dhe duke u prodhuar dhe shitur për këta djem, çuna, goca, mund të jenë burra, kupton, e gra, e femra, të cilat janë fiksuar me kur automjetet janë dhurat apo regjistrimet para, ata duan të kenë numra të veçantë. Kjo funksionon kudo në Europë dhe në vende të tjera të botës. Në Austri është 90 euro një numër nëse e ndron. Dhe pak a shumë me këto tarife kemi ecur dhe ne me 20.000 lekë, 30.000 lekë, të cilat unë mendoj që janë më lirë se sa në kohën e nën banakut, kur shiteshte me euro targa, por duke qenë pak më lirë dhe duke qenë kaq më masive dhe kaq transparente, i ka bërë që të gjithë që të kenë mundësinë ta blejnë pa e telefonuar drejtorin siç ndodhte dikur, dhe këto 2 miliardë disa lekë nuk vinë më ke 5 drejtora apo 4 drejtora apo 5 xhepa, se unë mendoj që kështu ka funksionuar. Kështu ka funksionuar, ka plotë rasti që kjo kërkesë në treg është, to para diku përpara kanë shkuar diku, po unë nuk e provoj dot se ku kanë shkuar, di që ne sot nuk i marrim. Domethënë ne këto i japim arkës së shtetit dhe ne kemi vepruar që kjo të jetë për modernizimin, pra kemi bler sisteme të reja, kemi fuqizuar sistemet tona, natyrisht një pjesë e tyre shkojnë edhe për shpërblime, për stafin, për motivimin, në mënyrë që kjo të kthehet në një të mirë materiale për shërbimin dhe për automotorizimin, për një shërbim më të mirë dhe më cilësor, dhe të mos jemi ne më një drejtori që të mahet men për shitje targash apo për po themi alishverishe të këtij lloji në të cilat kishin krimbur të gjithë sistemin, duhet ta them. Është vërtet, është vërtet. Kur ti bën diçka të tillë në banak, ti të tërë sistemin tënd e ketë krimbur.
Muzikon që janë shumë faleminderit, uroj ditë mbarë, uroj shumë suksese në këto nismat e reja. Po, do keni gjithmonë hapësirë. Koti ka shumë nevojë për ndihmën tuaj. Ju lutem ftoni edhe nga policia dhe ju lutem këto do emisione ndoshta edhe më gjatë. Edhe të tjera, do të sepse ka shumë pika që nuk i thash dot sot. Me shumë kënaqësi. Studio është hapur për gjithmonë për gjëra që prekin qytetarët. Faleminderit shumë. Të uroj gjithë të mirat dhe uroj mos ketë trafik tash. Faleminderit. Faleminderit.